Vizita e deputetëve në inceneratorin e Fierit në kuadër të hetimit parlamentar të çështjes së inceneratorëve ka sjellë reagimin e fortë të deputetëve të Partisë Demokratike mbi objektin që i ka kushtuar buxhetit të shtetit 28 milion euro. Kryetaria e Komisionit Hetimor, Jurida Tabaku, tha se në Fier, një grup i strukturuar kriminal ka sjellë një vjedhje me përmasat jashtëzakonshme. Unë dua t'ju kërkoj, ju lutem, po pati mundësi 30 sekonda. Kur t'i referoheni kompanisë, t'i referoheni si grup i strukturuar kriminal. Kur t'i referoheni për gjithë qytetarët, se ne e dim këtu. Për 28 milion euro është mbjellur një kodër me akacia, unë nuk e pranoj dot. Nuk e pranoj dot që të mbrojmë korrupsionin dhe të bëhemi mbrojë korrupsionin. Por deputetet e majorancës kundërshtuan gjuhën e përdorur nga përfaqësuesit të opozitës, duke theksuar se inceneratori i Fierit është duke u kolauduar dhe do të vendoset në punë brenda pak javësh. Në fakt nuk doli që ishte fantazëm, sepse ne e pam nga afër inceneratorin i cili është ndërtuar, pam njëkohësisht edhe landfillin i cili ishte funksional dhe nuk është një skem krimi. Objekti është duke u kolauduar dhe brenda 30 deri 45 ditë ky objekt do dorëzohet. Në objektin e mbledhjes së Komisionit Hetimor gjatë mërkurës ishte inceneratori Elbasanit, për të cilin aktualisht është pas hekurave për abuzim me fondet, ish ministri mjedisit Lefter Koka. Kryeministri, për të rritur temperaturën e djegjeve, deklaroi me pompozitet: këtu do jemi kur të vinë të inaugurohen 60 hektar sera ultramoderne hidroponike që do të funksionojnë fal avullit prodhuar nga plerat këtu afër. Ai vend thjesht është njëkohësisht bartësi, udhëzuesi, pse jo realizuesi kryesor i një procedure tërësisht korruptive për ndërtimin e inceneratorëve. E një skeme mafioze, themi ne, e cila ka rezultuar me grabitjen e 430 milion eurove nga xhepat e shqiptarëve. Pas mbledhjes së Komisionit Hetimor, përfaqësues të majorancës dhe opozitës do zhvillojnë një vizitë në impiantin e mbetjeve në Elbasan, teksa javën e ardhshme do të nisë në kuvend thirrja e dëshmitarëve, ku pjesë e listës janë edhe kryeministri Rama, ministrat Ahmetaj dhe Gjiknuri dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.